U pushua nga puna. Arsyeja e fshehtë. Enxhi Nasufi dhe Neada Muçaj ndoshta po përgatiten për Big Brother VIP Albania 5. Lëvizje të papritura po ndodhin në skenën televizive. Dhe këtë herë në qendër janë dy nga vajzat më të komentuara të ekranit. Enxhi Nasufi dhe Neada Muçaj. Pas zërave për tensione, përplasje dhe ftohtësi mes tyre në prapaskenë, mësohet se situata ka marrë një kthesë të fortë. Të dyja moderatoret janë larguar nga puna, dhe në korridoret e medias thuhet se kjo nuk është thjesht rastësi. Burime të afërta me produksionin tregojnë se largimi i tyre nuk lidhet vetëm me konfliktet e brendshme, por ndoshta me një arsye krejt tjetër, shumë më të bujshme. Enxhi dhe Neada ndoshta po përgatiten për t'u futur në Big Brother VIP Albania 5. Sipas të njëjtave burime, dy moderatoret kanë qenë prej kohësh në negociata të fshehta me produksionin e Big Brother VIP Albania, i cili po planifikon një sezon më eksploziv se kurrë më parë. Kjo pritet të jetë një nga hyrjet më të diskutuara të vitit, pasi dy vajzat e ekranit që së fundmi kanë pasur tensione të nxehta mes tyre, do të gjenden nën të njëjtën çati, përballë kamerave 24/7. Përplasje që raportohet se kanë ndodhur në Top Channel, sipas burimeve, vetëm sa kanë rritur interesin e produksionit për t'i pasur brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Largimi i tyre nga programi i mëngjesit ka ngritur shumë pikëpyetje tek publiku, sidomos sepse deri para pak javësh vajzat dukeshin pjesë e qëndrueshme e formatit. Mirëpo me sa po shihet vendimi është marrë me qëllim që ato të zgjidhin kontratat ekzistuese dhe të hyjnë të lira drejt Big Brother VIP Albania 5, ku pritet të jenë dy nga emrat kryesorë të sezonit të ri. Ndërkohë as Enxhi, as Neada nuk kanë reaguar publikisht për largimin nga puna, duke shtuar dyshimet se gjithçka po mbahet nën sekret deri në momentin kur produksioni i Big Brother do të bëjë prezantimet zyrtare. Deri atëherë, mbetet vetëm një pyetje. A do të shndërrohen tensionet e prapaskenës në përballje të hapura para publikut? Publiku mezi pret ta zbulojë. Nëse ju pëlqeu kjo video shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.